që të video këtu në kanalin tim. Jam duke ardhur për të bërë thonjt që si kam bërë. Dhe jam të kësëllon Marion, Elbasan. Dhe të mi po fëndas ma nëse videoklipi kështu që... YouTube pastaj ta shohësh vetëm. Kena kur mbaro videoklipi, shkatrim, vetë mundi është normal. Edhe unë, ja, jeansa dhe pantalona. Dhe... Edhe Katja... Prapaskina? Prapaskina që do t'i shifni në YouTube.